Merë fund pas 19 ditë është arratia e portugezit Ruben Saraiva, autori dyshuar i vrasjes së biznesmenit Ardian Ikula i arrestohet në Marok. Dëshmitë reja për vrasjen e dy vëllezërve Haxhia në Durrës, një penduar i drejtësisë akuzon Nureddin Tumanin për masakrimin e tyre. Shtadi e qëndra votimi në gjithë vendin kanë betur me tre komisioner pasi partit nuk i kanë dorëzuar emrat rrezikojt procesi i votimit. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Autoritetet shqiptare dhe ato marokene po punojnë për të bërë të mundur ekstradimin e shtetasit portugez që vrau biznesmenin Ardian Ikulaj. Ai është arrestuar në kryeqytetin e Maroku, ku besohet se kishte udhëtuar me avion me dokumente falsa. Prej disa ditesh, autoritetet marokene kanë mbajtur nën vëzhgim Ruben Saraivën, i cili akuzohet nga drejtësia shqiptare si personi që qelloi me 7 plumba, duke lënë të vdekur në vend biznesmenin Ardian Ikulaj në Shëngjin. Ende nuk dihet se si Saraiva arriti që nga Greqia të përfundoi në Marok, dyshohet se ai ka udhëtuar me avion pasi kishte siguruar dokumente të falsifikuara. Saraiva është arrestuar në qytetin Rabat teksa ishte ulur në një kafene i vetëm. Pas vënjes në pranga, policia marokene i ka kërkuar palës shqiptare që të dërgoj dokumentacionin e plot për praktikat që do të ndiqen, si dhe rrethanat e veprës penale për të cilat ai akuzohet në Shqipëri. Por dy vendet nuk ka një marveshe ekstradimi që ka ndërlikon situatën duke letësuar pozitën e të akuzuarit për vrasje që t'i shpetoj balafashimit me drejtësi në vendin ton. Me gjithatë Shqipëria dhe Maroku mund të përdorin marveshen e reciprocitetit, praktike ndjekur edhe më heret. Burime nga policia sqaruan se po shikohen të gjitha mundësitë që Saraiva të sillet në Tiranë. Arratia e Ruben Saraivës nuk zgjati më shumë se 19 ditë. Pas krimit ai arriti që të largohej në Greqi nga Kapshtica dhe më pas të kalonte në Marok ku kishte disa të afërm. Bashkë me Saraivën sot në pranga janë edhe organizatori i atentatit Edmond Haxhia si dhe tre bashkëpunëtorët e tij britanik. Një 22 vjeçar u qellua me armë në orët e vona të SH-s në Lezhë, por fatmirësisht mori vetëm plak të lehta. Plagosja të riut Alex Laska në lagjen Beslidhja të Lezhës nisi e gjitha nga një lojë bilardoje. Një grup të rinj u konfliktuan fillimisht në ambientet e brendshme të sallës së bilardos, pasi dolën jashtë ta sulmuan fizikisht 22 vjeçarin duke përdorur edhe mjete të forta. Njëri nga të rinj qelloi me pistolet në këmbë Alex Laskon, ky i fundit u paraqit vetë në spitalin e Lezhës për ndihmë mjekësore, ndërsa në dëshmin që dha për para policis, deklaroi se nuk irnje të rind me të cilët u përplas fizikisht. Ndërkoni format blu arritën të identifikojnë autorët dhe shpallën ata në kërkim. I benduar i drejtësisë Klevis Ava ka dëshmuar në gjykatë se vrasjen e dy vëllezërve Haxhia në Durrës e ka bërë Nureddin Tumani dhe një person i tyre i panjohur prej tij. Ai tregoi se Tumani qelloi dy herë për t'u siguruar që vëllezërit kishin vdekur. Të tjera detajet ronditës e ka rrëfyer i penduari i drejtësisë Klevis Ava në lidhje me vrasjen e dy vëllezërve Haxhia në Durrës. Në seancën e kësaj të martë në gjykatën e posaçme, Ava ka treguar rolin e ekzekutorit në këtë vrasje në Nureddin Tumanit dhe personit tjetër që qelloi me breshërin ndaj Besmir dhe Viktor Haxhis. Në dëshminë e tij, Ava ka sqaruar se ditën e ngjarjes ai është takuar me Nureddin Tumanin dhe një person tjetër, të cilin nuk e njihte. Sipas tij, ata mbanin kapuç në kokë si ato të policisë. Klevis Alla ka telefonuar Besmir Haxhin, të cilit i ka kërkuar që të takoheshin duke nxjerrë në prit. Ky i fundit ka ardhur me pas në tregun automjeteve në Shën Vlash, së bashku me vëllain e tij Viktorin. Në dëshminë e tij Alla ka thënë se sapo mjeti i tyre është afruar, Nureddin Tumani ka ulur xhamin e mjetit dhe ka qelluar, ndërsa personi tjetër ka qelluar me xham të mbyllur. Klevis Alla ka shtuar se Tumani ka zbritur nga mjeti dhe është afruar duke qelluar sërish mbi dy vëllezërit për t'u siguruar që ata kishin mbetur të vdekur. Grupi ekzekutorëve më pas janë larguar drejt varrezave të zonës, ku Tumani dhe personi tjetër kanë zbritur dhe kanë marrë rrugën drejt Tiranës, ndërsa Ava e ka braktisur makinën pak metra më tutje, ku ka hedhur dhe armët e krimit. Më herët Ava përpara gjykatës kishte bërë përgjegjes Taloçelën dhe Nureddin Tumanin si dy personat që kanë qelluar mbi vëllezërit Haxhia, por këtë të martë ai ka ndryshuar dëshmin duke thënë se jo Taloçela, por vetëm Tumani me një person tjetër janë autorët e vërtetë të vrasjes.
Turisti holandez që humbi një ditë më parë në rrjetën e lumit Osun nuk është gjetur ende. Forcat e policisë dhe ekipet e polumbarëve vijojnë kërkimet intensive. Ngjarja e rëndë u raportua ku në spitalin e Çorovodut u paraqit perëndim mjekësore bashkëshortja e turistit holandez. 64-vjeçaria deklaroi përpara policisë se ishin futur për të notuar në kanionet e lumit Osun. Ajo mundi të dilte nga lumi, ndërsa bashkëshortin e saj e mori rrjedha e ujit. Shtati qëndra votimi në të gjithë vendin kanë aktualisht vetëm 3 komisionerë pasi disa parti nuk i kanë dorëzuar ende emrat e tyre. Nëse forcat politike do të neglizhojnë procesin, atëherë në 14 maj votimi bëhet i pamundur. Kur duhen pak ditë nga zgjedhjet, 267 qendra votimi nga 5213 mbetet të paplotësuara në numrin e komisionerëve. Nga këto qendra të cilat kërkojnë me patjetër të plotësohen më anëtar, pasi përndryshe procesi votimit nuk zhvillohet, janë 70. Deri më tani, për to janë regjistruar vetëm 3 anëtar. Kodi zgjedhor kërkon që një qendër votimi të hapet në ditën e votimit duhet të plotësojë kuorumin, 4 nga 7 anëtar. Shkaki i kësaj problematike janë bërë 3 partitë në garë, Demokratike, Ilirisë dhe Socialdemokrate, që nuk kanë dorëzuar komisionerët e tyre. Partia Socialdemokrate nuk ka sjell propozimet për 450 qendra votimi. Partia Demokratike për 422 qendra votimi. Partia Eliris për 75 qendra votimi. Afati i fundit i dorëzimit të emrave është e premtja. Nëse asnjë nga partitë nuk do të dorëzojë listat me përfaqësuesit e saj, atëherë komisionerët do të përcaktohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nëse partitë politike që kanë këtë të drejtë do të dështojnë për të sjellë propozimet, do t'i kalojnë partisë që ka këtë të drejtë të njëjtit spektër, nëse dështojmë, atëherë do të emërojmë kryesisht. E njëjta problematike edhe për operatorët që do të mundësojnë identifikimin elektronik të zgjedhësve. Këtë herë jo për fajt të partive politike, por për mungesë të njerëzve. Në 100 qendra votimi, kryesisht në zona të thella, nuk gjenden operator. Zgjidhja? Komisioni i qendrës votimit, nëse në orën 7 të mëngjesit nuk është paraqitur operatori, e ka detyrimin për të vijuar procedurën në pranë regjistrin e zgjedhësve atë fizik. Pak ditë nga zgjedhja e drejtuesve të rinj të bashkive dhe qeverive vendore dhe pas pretendimeve të ngritura nga opozita për përdorim të administratës në fushat zgjedhore, aplikacioni Partisë Socialiste Aktivisti mbeti pa një vendimarrje nga Ilirian Celibashi. Si arsye, ai përmendi mosdhënien e informacionit nga institucionet përgjegjëse. Jemi dhe në mungesë të informacionit apo të marrjes përgjigjes në lidhje me çfarë kemi kërkuar për aktivistin, por nga ana tjetër mungojnë edhe nga ta të cilët e kanë prezantuar këtë si shqetësim, të dhëna të cilat mund të bënin Komisioni Qendror të Zgjedhjeve të vendoste. Edhe njëherë, Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve i kujtoi atyre votuesve që letër njoftimet u kanë skaduar, ato janë të vlefshme, kështu që në 14 maj mund të ushtrojnë vullnetin e tyre politik. Kur mbetën vetëm 4 ditë nga zgjedhjet lokale, kandidatët vijojnë takimet me qytetarët. Belind Kolliçi ka biseduar me banorët e disa zonave të Tiranës, ai u ka premtuar ndërhyrje në pallatet e vjetra, ndërsa ka theksuar se asnjë ndërtesë mbi 50 vjeçare nuk do të shëmbet pa miratimin e tyre. Kandidati opozitës për bashkinë e Tiranës Belind Kolliçi u premtoi banorëve të zonës së restorant Dursi të rikualifikimin e pallateve të ndërtuara para viteve 90. Kliçi shpjegoi se synon që ndërtesat e vjetra t'i nështrohen një rikualifikimi, duke bërë termoizolimin e tyre e duke vendosur ashensorët jashtëm. Pikë pari duke ndërhyrë në gjithë suvatimin e pallateve për të patur një uniformitet, duke ndërhyrë në opsionin për të parë një termoizolim të pallateve për të kursyer energjinë, po mbi të gjitha për të patur mundësinë edhe për bashkëfinancimin bashkë me banorët, a mendoni është më mirë që Bashkia e Tiranës pas 14 majit të vijoj të jap me qindra mira euro dhe me miliona euro çdo vit për koncerte, për paga, për qoka, për qefe, për luks, për dieta, për karburant, apo të filloj pak nga pak, hap pas hapi, pallat pas pallati, financimin e ashensorëve të jashtëm në pallatet e vjetra në mënyrë që t'i lehtësojë jetën gjithë komunitetit. Sipas Kolliçit, kjo pjesë e programit të tij synon ta bëjë jetën më të lehtë për qytetarët e Tiranës. Dhe pikërisht në këtë njësi duam të implementojmë këtë lloj projekti në mënyrë që edhe atyre të moshuarve që e përmendi Zoti Maltezi, të cilët kanë 2 muaj apo 1 muaj që nuk dalin nga shtëpia, për shkak se e kanë të pamundur, për shkak se mund të jetojnë kat pest, e kanë shumë vështirë të hypin e zbresin shkallët çdo ditë, ne t'ju lehtësojmë jetën.
të japim një jetë komunitare që ata të dalin, të kenë akses, të shijojnë jetën e tyre dhe të mos jenë të mbyllur brenda katër mureve. Në njësi numër 8, kandidati koalicionit Bashk Fitojmë deklaroi se asnjë pallat i ndërtuar para 50 vitesh nuk do të shembet pa miratimin e banorëve. Vota me 14 maj është edhe për të mbrojtur shtëpia tona, shtëpiat e juja, pronat e juja, sepse ju jap fjalën që pas 14 majit as edhe një apartament, as edhe një pronë mbi apo nën 50 vjeçare nuk do t'i preket qytetarëve. Prona është e shenjtë. Kliçi ftoi qytetarët të dalin masivisht në votime ditën e diel për të vendosur për të ardhmen e tyre. Erion Velia ish vendosi takimet e fushatës në fshatrat e Tiranës, ai kërkoi mbështetjen me votë në 14 maj për të vijuar projekte transformuese. Në javën e fundit të fushatës elektorale, kandidati socialist për Bashkinë e Tiranës, Erion Veliaj, vijoi sulmet ndaj dy figurave kryesore të koalicionit Bashk Fitojmë, Sali Berisha dhe Ilir Meta. Në një takim që pati me banorët e Farkës, Petrelës dhe Baldushkut, Veliaj akuzoi Metën dhe Berishën se kërkojnë fitoren, vetëm për të mbrojtur veten e tyre për ballë drejtësisë. Sipas kryebashkiakut aktual të Tiranës, qytetarët më 14 maj duhet të votojnë për Partinë Socialiste nëse mendojnë për problemet e tyre. Erion Veliaj premtoi se nëse i besohet një mandat i tretë, do të vijojnë projekte transformuese për kryeqytetin. Ulja e çmimit të apartamenteve në Tiranë, ky është premtimi i kandidatit PD-s Roland Beko, i cili tha se nënat kryefamiliare do të jenë prioritet në programet e strehimit në kryeqytet. Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Roland Beko premtoi uljen e çmimit të banesave në kryeqytet. Gjatë një takimi me banorët e zonës së Tufinës, Beko theksoi se do të ul taksën e ndërtimit në 7% për të bërë të mundur që një banesë të kushtojë më lirë. Nuk e blem dot me një banesë tani një çift i ri. Prandaj ne në programin ton kemi premtuar uljen e taksës për ndërtimin nga 12% që është sot vjen në 7%. Kemi premtuar njëkohësisht që për të gjithë ata të cilët merrem me biznesin e ndërtimit, që është biznes kryesor dhe mban në punë me mira njerëz, do hapim garën për të gjithë me tenderat në fondet publike. Jo vetëm për 5 oligarkët që ka Rama Saliu, Saliu Rama, Meta Saliu, Meta Rama. Nga ana tjetër, Beko sqaroi se sipërfaqet e ndërtimit që bashkia merr nga kompanitë do të përdoret për të ndihmuar familjet e pastreha. 3% që e ka me detyrim bashkia t'ia marrë sot kompanive të ndërtimit nuk e merr në objekt, pra nuk e merr si banes, po ua merë në lek, edhe s'ka asnjë banes sociale sot. Ne do da marim edhe në lek një piesë, edhe piesën më të madhe do da marim në objekt, pra do da marim hyrje, për ata që janë pastre. Beko buri apel qytetarëve që ditën e diel të votojnë Partinë Demokratike. Deklaratat e kryeministrit të Tirana për zgjedhjet presidenciale në Turqi, Sali Berisha, i cilësoi si skandaloza, i tha se lidhjet mes Ramës dhe Erdoganit janë në funksion të pushtetit të njëri tjetrit. Jam sot këtu për të denancuar publikisht ndërhyrjen skandaloze të Edi Rams në fushatën elektorale të vendit mik Turqis. Lidhjet personale të Edi Rams me presidentin Erdogan nuk janë në përputhje me standardet e lidhjeve tradicionale midis dy komëve tona të lira dhe mike. Këto lidhje janë
para as gjithash në funksion të pushtetit të njëri tjetrit. Në emër të Partisë Demokratike dhe Opozitës Shqiptare, në respekt të plot, të ligjeve, të Shqipërisë dhe Turqisë, thirrja ime për çdo qytetar turk me origjinë shqiptare është të votoj për liritë e tij, të votoj për dinjitetin e tij, të votoj për një Turqi të ëndrrës së tij. Një magazin pranë në gjimnazit Halim Xhelo në Florë është përfshirë nga flakët për ditën e sotme. Flakët mbuluan me një herë të gjithë objektin duke bërë që shtëllunga të mëdha krymi të përhapëshin në zonë. Mbërritja e shpejtë e forcave zjarr fikse bëri që zjarri të fikej në kohë, pasi situata mund të dilte jashtë kontrollit, duke rrezikuar edhe banesat pranë magazinit. Sipas policisë, zjarri duket se ka nisur si pasojë një shkëndije elektrike në magazin. Përveç dëmeve të shumta materiale, nuk ka patur persona të lënduar. Teksa pritshmërit për sezonin veror janë të mëdha, në Florë kanë mbërritur pushuesit e parë, por hotelet dhe bizneset turistike përgjatë breakdetit po përballen me mungesën e fuqisë punëtore. Sezoni këtij viti pritet të ketë një rritje të numrit të turistëve në rreth 25 deri në 30% krahasuar me 2022-shin. Referuar kërkesave dhe prenotimeve, Anisa Ceno, administratore një hoteli në Vlorë, thot se turizmi në qytetin bregdetar dita ditës po merr formën e një turizmi të zgjatur në kohë. Gjatë sezonit veror, patjetër që mbizotëron, të themi kombësit që janë në detin mesdhe, pra Itali, Francë, Gjermani. Dhe patjetër kemi gjithashtu dhe një shtrirje të mëtejshme në kontinentin aziatik. Në kontinentin amerikan, kemi gjithashtu edhe rezervime amerikane, rezervime tajlandeze, kineze, njerëz që vinë domethënë nga ana tjetër e botës dhe vinë më në fund kanë gjetur, kanë zbuluar Shqipërinë. Por në Vlorë këtë sezon veror duket se janë shtuar edhe kapacitetet hoteliere. Jona Aliraj, menaxhere në një njësi hoteliere, thotë se në hotelin ku ajo punon kanë bërritur tashmë pushuesit e parë, të cilët përgjithsisht janë vendas, por sipas saj mbetet problem fuqia punëtore. Janë klientë të huaj, dhe më tepër kryesisht janë nga Franca, nga Gjermania dhe nga Italia, që janë punëtorët tek kamarierët dhe banakierët. Ndërkohë që ky sezon premton të ketë një fluks turistësh, duket se problemi i fuqisë punëtore do të mbetet prezent gjatë gjithë verës. Çmimet në Shqipëri mbeten të pandryshuara pavarësisht tendencës rënëse për të disatin muaj të inflacionit. Drejtuesit e Unionit të Tregtarëve Ushqimor pranojnë se ka abuzime në treg, ndërsa thonë se ndikimi për mos ndryshimin e çmimeve ka pasur edhe rritje e pagave. Edhe pse norma inflacionit pushonon rënje të vazhdueshme, çmimet e produkteve ushqimore mbeten ende të shtrenjta. Dobësimi vazhdueshëm i valutave, si euro dhe dolar, si dhe ulja e çmimit të karburantit, janë faktorë që mallrat e importit të vinë me kosto edhe më të lirë, por pse ato nuk reflektohen në çmimin final që paguajnë qytetarët. Theodori Kristuli nga Unioni i Tregtarëve Ushqimor thotë se ka një relaksim të çmimeve që vinë nga importi, por ka edhe abuzime në treg që duhet të monitorohen nga institucionet. Sidomos kursi i euros, kursi i dolarit, ka ndikuar masivisht në rënën e këtyre çmimeve, në rënën e çmimit të karburanteve dhe kështu me radhë. Aktualisht çmimi është 65, 67 dhe 68 në varësi të cilësisë të miellit. Pra kemi një rënje goxha 25, 27 lek për kilogram. Kjo është lehtësisht e verifikueshme, mund të shkohet nëpër fabrika, jo nëpër persona të cilët mund të abuzojnë, po direkt nëpër fabrikë. E të shikojnë të çmimin që themon. Do thosh ka abuzim, mund të ketë, absolutisht, si ku do në botë. Mund të ketë, është detyra instancave shtetërore të gjejnë abuzuesin. Bizneset thonë se një nga faktorët që çmimet nuk ulen ka të bëjë edhe me rritjen e kostove si pasojë e largimit të fuqisë punëtore. Ky fenomen ka bërë që biznesi të rrisë më tej pagat. Ka dhe faktorë të tjerë siç janë fuqia punëtore, e cila në këtë periudhë është dyfishuar. Nga mungesa e fuqisë punëtore, çmimi i fuqisë punëtore ka shkuar në dy fish. Po kështu është rritur dhe
duke qenë se u rritur paga minimale, është rritur dhe pagesa që bëhet pagohet për një punëtor për kontributën e sigurimit shoqërore. Kriza e fortë e inflacionit ka sjell edhe një tkurje të konsumit në tërsi. Ky fakt ka sjell që kostoja për një sip të produktit jetë edhe më lart dhe nuk përkthehet në ulje çmim. Në të gjithë faktorët, faktorin e rënjes së konsumit, unë e quaj faktorin predominus në çmimet që dalin në treg. Sepse në moment që rritet konsumi, rritet sasi e shitjeve detyrimisht. Dhe ekonomia tregut do bëj atë që do. Bien çmimet. Sektori i bulmetit është i vetmi që mbulohet me prodhim vendas ku çmimet mbeten të larta pasi oferta është e ulët, si dhe janë produkte që nuk konkurohen nga mallrat e importit. Gjatë vizitës në Prishtinë, ministri i jashtëm kroat deklaroi se modeli për pakica që zbatohet në vendin e tij mund të vlejë edhe për Kosovën. Sipas tij, ky është një shembull që është vlerësuar nga Bashkimi Evropian. Ministri i jashtëm kroat Gordan Grlić Radman ndodhet në Prishtinë në një vizitë zyrtare. Në një konferencë të përbashkët për shtyp me homologën Donika Gërval, ai ka deklaruar se modeli kroat për të drejtat e pakicave mund të shërbejë si shembull edhe për Kosovën. Ky model është promovuar përmes ligjit kushtetues për të drejtat e pakicës dhe është i suksesshëm si i till. Ndoshta mund të shërbejë si një shembull. Natyrisht se ishte i vlerësuar në lidhje me antarësimin tonë në Bashkimin Evropian. Ky model ka rezultuar me sukses tek ne, por për të gjithë ata që dëshirojnë ekzistojnë modele të shumta në botë që mund të shfrytëzohen. Ndoshta nuk janë të suksesshme në disa situata. Kjo është çështje tjetër. Ndërkaq, ministra Gërvalla nënvizoi se asnjë lloj asociacioni apo mekanizmi nuk mund të zbatohet në Kosovë nëse shkelet kushtetuta. Të gjitha modelet që kemi trajtuar, gjitha modelet që kemi parë, kemi konstatuar që kushtetuta e Republikës Kosovës, minoriteteve të veta, pakicave të veta, ju jep shumë më tepër të drejta se sa gjitha modelet e tjera që kemi parë, për shkak se qoftë përfaqësimi në parlament, qoftë përfaqësimi në nivelin lokal, madje që është unike në Kosovë, përfaqësimi, prezenca e vazhdueshme e pakicës sërbe në tavolinën e qeverisë, në kabinetin qeveritar, është një element unik të cilin ja jep kushtetuta Republikës Kosovës pakicave sërbe në Kosovë. Prandaj, ne i kemi trajtuar modelet, i kemi parë cilat janë ato, të cilat për ne nuk vinë në shpreje, sepse shkelin vijat e kuqe që kemi në këtë dialog. Asnjë lloj formacioni, asnjë lloj asociacioni, asnjë lloj mekanizmi nuk mund të implementohet në Kosovë nëse e shkel së pari sovranitetin e vendit, së dyti kushtetutën e vendit, dhe së treti funksionalitetin, funksionimin, funksionalizimin e Republikës Kosovës. Gjatë konferences, kure diplomati kroat mirëpritje dhe avancimin e dialogut Kosovë-Serbi, duke veçuar në nënshkrimin e deklaratës. Nesër në mbrëmje publiku i kryeqytetit do të ketë mundësi të ndjekë çfarë qen Arturo Uy, drama e njohur mbar regjinë e qendrim Rianit dhe për herë të parë do të interpretohet në gjuhën maqedonase. Një nga dramat më të njohura që ka lënë gjurmë në shekullin 20, Arturo Uy e Bertolt Brecht do të ngjitet në skenën e teatrit kombëtar në regjinë e qendrim Rianit. Shfaqja e cila mbart një simbolik të fort, pasqyron njeriu në etur pas ambicieve të pakufizuara, që përmes krimit, pasionit dhe shantazhit, arrin të ngjitë shkallët e pushtetit duke humbur instiktet njerëzore. Unë gati kretë politikën në Ballkan e kam patur në mendje. Do të thënë, atë trustin e Lulakrës e kemi kthyer në trustin e marijuanës, fuqizimi i njerëzit përmes biznesit marijuanës deri te arritja e kapjes pushtetit dhe shtetit, dhe pastaj deri te denigrimi i gjithçka edhe përkthimi i fuqisë pushtetare në një arrogancë për popullin. Tema e trajtuar prek aktualitetin politik duke u ndërlidhur me shumë zhvillime në botë, e pse jo edhe me kaosin mes vendeve ballkanike. Madhështia e Brehtit, i cili paralajmëroi luftën e dytë botërore përmes kësaj vepre, besoi që na ka ndihmuar që ne pak a shumë të dalim taj mesazhi që në rast se ne lejojmë atë që lejoi populli përpara luftës dytë botërore, mund të ndodhë që të kemi të njëjtat pasoja për një
mesazha po them për një pikpyetje për një luftë tre. Për publikun shqiptar, kjo dramë do të vi si një koncept i ri modern, për herë të parë në gjuhën maqedonase, por e titruar dhe e përkthyer në shqip. Shfaqja është në gjuhën maqedone, titrohet në shqip, është një praktikë që ndiqet në botë. Në teatrin kombëtar këtu nuk është praktikë e njohur. Besoj që nuk kanë ardhur shfaqje në gjuhë huaj, mund të ketë ardhur ndonjë shfaqje në gjuhën italiane, që publiku shqiptar e njeh gjuhën italiane shumë mirë. Por nuk besoj që ky të jetë problemi. Me një kast aktorësh nga Maqedonia e Veriut, Arturo Ui do të ngjitet mbrëmjen e së mërkurës në skenë. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkëndajemi këtu, miropafshim.